Përshëndetje, miq të dashur. Shkojna me videon e radhës, Albin Baba, Albin Kingu, që i ka lonë tonë pa fjalë. Ja plotësoj dëshirat tonë, miq të dashur, edhe prap. Jo se jo. Prap ju bashkangjitën listës serbe. Është turpi i botës. Sikur Albini VV-ja, t'ish kon lista serbe automatikisht e kishin bo qeverinë, patjetër. Çka të kish lyp Albini, ish kon ish kon amin. Sepse po foli për përvojës, se ne e dim 2014 që i kanë bo. Çka ka lyp lista serbe. Edhe pra me kom bo një video, sonde po në apet një tjetër, tonë e dim se çka kanë lyp lista serbe. Unë nuk e di, opozitë, qysh që vi ke marrë, bashkë me listën serbe të shetit në për parlament, jo në falë parlament jo, por në për koridoret parlamentit, se parlament jo, opozita mrena, të i prit juve për me, vos, për me votu për president. Lista serbe jo, jo, jo. Bravo. Allah dhe korë, që me thonë, të të miq. Amo Albini i ka dalë, i ka dalë tamon, që këto në fjalë popullore tarak. Apo doni, s'po doni mi pasu në trijat? Jo, po vre që po ja jepi. Ja dha krye parlamentarin. Jo të ta shpedojnë. Ani bre që presidentin, ja dha presidentin, po që jo ta shpedojnë. Qa po doni jo, vlo? Edhe lypsa, edhe zgjidhsa. S'keni faj jo. Kanë faj votus, po foli me keqardhja, votus të juj që ju votojnë. Pse ju votojnë ata e din. A me hatër, a me zor, veç Zoti dhe ata e din. Se po një njeri normal, që sheh pak, menon pak, veç sot që keni bo, jo as LDK, as PDK, as AK, zero vota o duve marrë, zero. A është e shneshme kjo për demokraci, jo? Me marrë një parti 100%, kjo s'është e shneshme. A dhe vetë nuk jam. Amo ju, AK, LDK, PDK, zero vota meritoni. Se gjithmonë kundër shqiptarit me listën serbe. Po folëm gjithmonë në parlament, a mos i përzini sene se tani më njëherë jo po kështu e natona. Po folëm listën serbe. Nëse E mani me se që keni, që keni dhonë 2014-ën, u zhduft më jarë turp. Që keni dhonë listës serbe në 2014-ën, e me Albinin jo, këto veç populli do të do, do të me vendosë. Se unë s'kom kurgjë n'dorë. Unë e votën teme po, e familjes teme po. Një 300-400 vota po, fare fis. Po ma shumë s'kom mundësi. Ma shumë nuk kom mundësi. Amo, votus të juj, të LDK-s, PDK-s, AAK-s, e kom një lutje prej këtujt, prej Oslos Norvegjisë. Miq të dashur, ju bëj lutje prej tokës dhe në qiell, këqyri kom për votoni. As nuk votohet për që e ki kushëri, as daj, as baba, as mixh, as kushëri, as që e ki të katunit, që e ki të venit tëna. Votohet për një njeri, edhe amerikan me konë, që i mendon për fëmijën e juj, e jo për fëmijën e vetë. Do në me votu një njeri, që mendon për t'ardhmen e juj. E jo me menue, sigur ata në Skenderaj thonë, o, sen mos bo fe, visha ka fitu kjo këtë në rregull është. E tani kur rashi, ku ka qenë, ka ishin. Nuk votohet me inate, miq të dashur. Vota është e shejtë. Vota është e shejtë. Sepse më varen fëmija tonë, rinia jonë. Në këtë aspekt jo të mitë, se unë jam që 44 vjetë qëtu. Mu më ka hangër gurbeti. Po i kom atje, vllazni, motra, Kusheri, mixhallar, unë kthehna prapë edhe vetë, domethonë fëmija, fëmijës vinë nipa. Po do të me konë një Kosovë evropiane. Një Kosovë me standard evropian, se i ka kushtet. Po e ka një pozitë hajna, që ja kanë pi gjakun asaj Kosove. Tendera, terminale, haraç, të në të mundshmet i kanë bo, krejt. Me dokumenta, folin fadi jone, unë veç me fakte. Se unë këto, si më konë aty, si kom po, kur i kanë bo, kur ka lyp haraç, kur i kanë marrë terminalet. Terminalet do ditën, se i murë Albini këtë i kthejnë në shtet. Po dihen. Ai 5 ai 5 5 euro ora, 5 euro ora e ka shit 5000. Në Mitrovicën veriore, çka kish pas e keni pa ton? Çka mi thonë më shumë? Kështu miq të dashur, për këtë arsye po e bëj lutje. Edhe me tut mos votoni, se s'guxon kërkush me i bo kurgjo. Kosova ka shtet, ka polici. Sot e qunë venin zgjedhje. Kush? Opozita, hajnat. Veç hajnat, s'ki çka i thu tjetër sen. Veç të, të munu me mbrojt pasurin, jo me vjedh ma shumë, se s'munu me vjedh ma shumë. Po qëta që i kanë vjedh me mujt me mbrojt. Se këta që kanë bo sot, sikur 2020-ën, që e pritën shkon me ardhë pe Beogradit për me rrëzu qeverinë, me rrëzu Albin Kurtin. është turpi i botës. Këto sene ndodhen vetëm te na. Na njëherë na livdojmë për, për vot, për votime, që jena ma të mirë. E tani bohëm, a di që i bohëm na, sikur a lopa e mirë, që i qesëm 20 kg tomël, në fund i kajmë nanën shkelëm, vup, qashtu, qashtu jeni opozita. Unë s'të mos kritiko, kritiko, absolut, se duhet me kritiku, kritika është nosh, po me kritiku me ven, jo me thonë ti je i Serbisë. Kur ti thosh njerë ti je i Serbisë, kjo është kogja një fjalë e rëndë, duhet me pas fakte, është akuzë. E jo veç më mujt, nashta ngrit, na unë t'i thom i Serbisë. Jo, jo, nuk ngritesh. Është bje poshtë, se ka la pragun. Pa marrë parasysh kush është ai. E qysh i ka palu sot kryeministri, të ngojmë miq pak se e zgata pak se s'po ki qare se fjala për ta qëtë fjalën. Shkojna miq. Sa i përket puna Vjosa Osmanit. Që e keni thënë nga fillimi. Ata thanë që së pari nuk është Lëvizja Vetëvendosje institucioni ku duhet dorëzohen nënshkrimet dhe që ju personalisht e keni personalisht ose si subjekt politik e keni probleme me Vjosa Osmanin. Cili është problemi juaj me Vjosa Osmanin edhe çka i siguroni tjetër përveç 15, 14. Asnjë asnjë problem ne nuk kemi me asnjë kandidat që na e sjell LDK-ja. Vetëm le të na i sjellin 15 nënshkrime, Ku po dhe 14 ose 13, vetëm le të na i sjellin me datë sodit dhe me emrin e përqartë. Bravo. Dhe mandej kur të vinë ne ja plotësojmë. A më jërë ti në për televizione me dalë që ku i kam në 15 numra fals? Jo, jo.